Kryeqyteti është rënditur në orët e vona të së dielës pas ekzekutimit të një 50-vjeçari me 8 plumba pistolete. Edmond Dervishi është vrarë në momentin kur po ngjitej shkallët e pallatit për në banesën e tij në rrugën Thanas Ziko pranë shkollës Partizani. Si pasoj, Dervishi ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Si pas informacioneve paraprake, dyshohen të kenë qenë 3 persona, ata të cilët kanë bashkëpunuar për krimin. Një prej tyre ka qëndruar në automjet, ndërsa dy të tjerët kanë ndjekur viktimën. Autorët e ngjarjes janë larguar menjëherë me një Mercedes të zi të favorizuar edhe nga errësira. Mësohet se rreth 16 vjet më parë një tjetër krim ka tronditur familjen Dervishi. Bëhet fjalë për vëllain Gentian Dervishi, i cili u ekzekutua në vitin 1997. Menjëherë në vendin e ngjarjes kanë mbërritur forcat e policisë dhe grupi hetimor kanë nisur punën për zbardhjen, identifikimin dhe kapjen e autorëve, të cilët janë shpallur në kërkim. 15 persona janë shoqëruar për këtë ngjarje, ndërsa mësohet se është shoqëruar dhe bashkëshortja e viktimës. Policia ka dhënë urdhër të mbyllen të gjitha rrugët hyrëse dhe dalëse, por dyshohej për vrasjet me pagesë. Edmond Dervishi ishte i divorcuar nga gruaja e parë dhe bashkëtonte me një grua tjetër, bashkë me prindrit e tij në të njëjtën banesë. Gjithashtu është bërë ditur se Edmond Dervishi punonte part-time si specialist pranë Komisionit Gjendror të Zgjedhjeve gjatë periudhës së proceseve zgjedhore.